Thot njëtë këtu hynë edhe munafikët. Thot jenë kudhu në ahdë Allah. E prishin munafikët, marveshin me Allahun Azza wa Jall. Pasë që besun, atë besimin që e patën premtu se kanë me besun Allah, e trathtun me një fakë, me dyftërsi. Thot dhe munafikët i kanë gjasht cilësi. Shumë më erdhë interesant kjo ndarje. Thot i kanë gjasht cilësi. Kur janë forcë, i kanë tre cilësi kur të muslimant janë forcë. Munafika shumë ftyrë ka. Ka standardet dy fishta. Kur ajo është i fortë, e ka një karakter. Kur ajo është i dobët, e ka një tjetër karakter. Më dëgjoni që ka thot Ebul Alia Rahmetullahi Alej. Thot, i dhe haddethu kjedhebu. Kur flasin gënjen, si të flet krypë në rejna, që si e pa, dhe të dyta, wa i dha waadu e khlefu. Edhe kur premtojnë, nuk e zbatojnë premtimin. Veç premtojnë. Dhe ta bëjket, dhe ta bëjket, dhe ta bëjket, dhe ta bëjket, asë gjë o zban. Dhe të trejta, wa i dha tu minu khani. Dhe kur premtojnë, dhe kur jipët diçka në bes, ata të rastojnë. I jipët diçka në bes atyre, ata të rastojnë. Ja ep një emanet të aruja e hanë, e hargjonë. Ja ep një sekret të aruja aj qka e shfaqat. Pra të rastia me gjitha llojet e veta. Pastaj thot, u në ka duahin dhe Allahi min bajdimi i thake. Dhe prishin marveshin me Allahun pasi që e patën dhonë besën, Allahu të azdovëgjen. Dhe të ka e pensta, u akate u ma emër Allahu bihi e jusan, dhe ndërpresin gjerat që Allahu ka urnu që tjenë të vazhdushme. Mundon me ndalë namazin, mundon me ndalë sadakon, zeqatin, të miren, me loj loj fitnesh. Me loj loj fitnesh. Sa e sa njeri u shumë proceset të mira, është bësë sebeb që të ndalë. Shembol, kam pasë qëshri grupe të mira të besimtarve, të cilët janë marrë vesh me zvetit që gjithë me dhonë sadakon një vend, e atë sadakon me shpërndo hajrat të kënjerëzit. Vjen një krymë. Një i keq, e gjur një fit në mes në gjitha atyre, edhe e prish gjitha të kajrë që është bu fukarave dhe muslimanve të mirë. E nëzirë një fit në një sprovë, hitë se ma ataj, se ka dërë dhe gajle. E nëzirë një fjallë, një fit në, dhe e prish gjitha të mirë. E kini pa sa e sa gjamije kanë funksionu mirë. Një gjemat del i keq, një njëri del i keq, se një thu gjemat, një njëri del i keq, dhe e ndërpret një proces shumë të mirë i cilë është i zhvillueshëm. Dhe në shumë forma tjera, njët është në besim. Davetin do vende, hec do të në formë perfekte. Zhvillohet si më mirë. Një munafik del. Një munafik del. Dhe zakonisht janë munafika. E thamë këtë dhe i qëndrojmë bra pa fjallës time. Dhe zakonisht janë munafika. Del dhe e bërë dalaki dhe bërë shkaktarë që me intenzitet shumë të fuqishëm nga pushtetet të ndalët davetin ato vende. Si shka qenë davetin Evropë. Deri para do viteve, do të kalurzu davetit e thirja në Islam. Halalul zanin, hamdulillah, por ja që gjdo ditë më shumë e më shumë ju ngushtohë të rejtë i thirëzve atje, shkaku i da munafikave dhe budalëve. Shkaku i munafikave, njerëzve të thëtë, janë argat të shejtonit, janë argat të shejtonit me apo pa vetdinë e tyre, bën shkak që të ndalë davetin ato vende, edhe ajo ndodhe edhe tek ne, ndodhe gjdo kunë si që ka ndodhe tek Muhammedi s.a.s. që munafiki i njohër Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, dhe të me lojla i forma që është mundu që të bën fitne tek Muhammedi s.a.s. dhe në shoqëri medinase. Pas e thote gjashta, u efsedu fil ardë, edhe bëjnë fesat në tokë. I prishin njerëzit, i prishin vllaznit, prishin shoqëri, prishin hajrate. Thotë këto janë kur janë kështu forcë, se kanë pushtet, atëherë do të haptazi bën gjitha këto. Thotë kur janë pakicë dhe kur nuk kanë forcë, atëherë kanë veç tretësi. Kur flasin gënjej, kur premtojnë nuk realizojnë, edhe kur jipet diçka në emanet, nuk e ruajnë emanet. Nuk e ruajnë emanet. Jep diçka një sekret, një fjallë në besë, ja shpalos një dertë, kur ta shohësh, kretë Facebook e ka marrë vesh, ti që ka i këtë tregu ati. Kur mësë nisë
me bën një punë të madhe me njerëz që kanë këto tre cilësi. Në njëri që kur flet gënjen, në njëri kur premton nuk realizon, dhe një njëri që kur jipet në bezë diçka e trastan. Dini fort mirë, asë një proces, asë në pazar me blej pa të ligjona më shko me këto njerëz, apo me një njëri që i ka këto tre cilësi, apo njërin nga këto tre cilësi, më shko. Se rrugës ka me të abu në ishar. Kjo është munafiku, dhe të thotë, i cili ka cilësitën e i fakut, nuk mundemi mi thonë munafik. Kjo ka cilësitën e i fakut. Dhe Allahu Alem, si që ka thonë, shumë djetarë dhe përmendin, tek njeri u zakonisht, që mblidhen këto gjitha tre cilësi për njëherë, kjo ka thonë, detyrimisht është munafik. Që i ka të trijat. Dikush e rejnë, ka qëfësit të letë me rejnët, ama kur t'ja apëshën bejës, dhe qka nuk jetë rafta. Por edhe kur premton, realizon premtimin, ama me rejnët ka shumë berak. A i tjetëri ka qëfë, lafin se në ma heqë. Ja ze fryme. Si t'ja ka dhësh një sekret, pa e ka aldzu i plas barki. Kup, si mos t'ja tregoj, si mos t'ja tregoj dikujt. A mënd, të pari njërë që e ndzen, edhe njërën që përnon të bërloqë që se një e merë të të katë kalëzëj diçka se plasa. Smuje. E tjetëri e ka një cilësi, po qka vetëm premton, ama kur gjo së realizon? Ama nuk rejnë edhe nuk trasën e manet, ama me premtime shumë ka merak. Ti ka me të ablin një kërë, ti ka me të ablin një iPhone, ti ka me të ablin motë kur të vi një palto shumë bukur, veç premton. Veç premton. A i cili ka njërën nga këto tre, ka cilësit munafikut, kanë thonë djetarët, a i cili ka të trijat për njëherë, ka thonë kjo është munafik. Allah u naruit dhe i përmisof musliman, ku do që janë, dhe va mundësof që të pendojnë nga këto cilësi që janë jashtëzakonisht të mdhaj. Më habiti një dit një fjalë e një njeriut që e tha, pse tha premtojë unë se kam farsa me realizu, e thashë. Po thash munafik lëku s'ka brina. Qështu njës njeri u mu bo munafik. Tu dhëmë premtime duke mos realizun. Mos premto dhe qka që s'mundësh me qunë vend. Apo s'papu, shko arsjetoj dhe thuj nuk mujtash shko ku i kësaj e kësaj. Ka vaki, bëm vaki, ka raste. Kër njeri u premton dhe qka me imit së ka mundësi me realizun, shko ku i kësaj arsjeve nuk mundet me realizun. Por ato janë raste të Thërala, Allah, mësë në mundësoft në bëtë cilësi dhe ves, të premtëm e të mos realizim.